Obori karakteristik i shtëpisë së Lazanëve ishte mikpritësi i natës së parafundit të ekranit të artit. Shtat filmat e kësaj mbrëmje, si The Oblique, Take a Stand But What to Wear, Hierografo, Manuscript, Limerence e tjere erdhen si pjesë e programit të Oberhausen Film Festival. Very special event because it brings people together. Një aktivitet i veçantë që i bën njerëzit bashkë dhe jep mundësinë të flitet për artin, dhe arti lidh njerëzit pa marrë parasysh kufit. Pjesa më e madhe e punës time është rreth kohës, kujtesës, historisë. Njerëzit diskutojnë për këtë, më pyesin rreth të vërtetës. Pra e vërteta është ndërtuese dhe tejet personale. Pra puna ime lidhet me vende dhe njerëz të ndryshëm. Stefano Romano ka patur rolin më të vështirë, pasi gjithë prezantimi i filmave është bërë në mënyrë të përmbledhur për publikun prej tij. Është edicion i parë që festivali është independente dhe ka pasur shumë bashkëpunime me shumë realitete të ndryshme në Europë, nga Italia, Gjermania, dhe ka qenë një punë goxha intensive për gatitur gjithë materiali. Për mendimin tim po krijon një lloj tradite re në qytetin e Shkodrës dhe mendoj që për realitetin shqiptar është shumë e rëndësishme edhe për një lloj decentralizimi nga Tirana, ku deri tani ka pas shumicë aktiviteteve ose të ngjarje më të rëndësishme. Zamir Lazani, si mikpritës i kësaj nate, shpreti kënaqur që pati mundësinë në një mjedis të vjetër shkodrande në një shtëpi të mbrojtur nga shteti, të jep të qytetarëve mundësinë të ishin në një kinema të hapur. Kjo është e domosdoshme, ka kënë mënyra e kulturës, mënyra e jetesës qytetare. Por jeta ka ndryshuar. Jeta është bërë shumë më dinamike, ka preokupime dhe kërkesa të reja, por gjithsesi, ajo që është e jona, është e jona. Finalja e ekranit do të vijë me 8 shtresat video art shqiptar nga Adela Demetja, si dhe filmin The Price of Everything të Nathaniel Kahn të vitit 2018.